Jeta për së gjalli ka problemet e veta për këdo, por të mos presh i qet, edhe në banesën e fundit është një nga absurditetet që po ndodhë së fundmi në varezat në periferi të kryeqytetit. Mungesa e vendit të varit është kthyer në një biznes mes agjencive funerale dhe punëtorve të shërbimit në vareza. Kjo ka krijuar një gjendje kaotike sidomos gjatë muajve të fundit në parcelën numër 4 në varezat e Sharrës. Vare janë hapur në vende të papërshtatshme, që as mund të imaginohen. Shumë prej tyre i gjenë në trotuar, si që është ky emër që nuk shpëton pa vëmendje. Apo në mes të Baltës e Lagështirës, prej disa ditësh, varet e reja po shtrihen anash këtij kanali me ujë. Por në fakt, në mungesë të një vendi tjetër, të afërmit mund ta quajnë edhe privilegj këtë copë toke. Asnjë nuk flet për para kamerës, por të pyetur jashtë saj, ata pranojnë se nuk ka qenë as pak e lehtë për ta për gjetje në një hapësire të lirë. Madje pranojnë se kanë paguar nën dorë për ta siguruar. Sipas familjarëve, për një vend varri, shuma shkon nga 40 deri në 60 mijë lekë. Parcela numër 4 në varezat e Sharrës po shfrytëzohet në çdo metër të saj. Ndoshta për pak kohë aty nuk do të gjendet më vend as edhe në trotuar. 100 metra më tej shihen sipërfaqe toke të papunuara. Disa punëtorë në Sharr pohojnë se parcelat lira ka për të zgjeruar varezat, por problemi qëndron tek Bashkia e Tiranës, e cila sipas tyre nuk u ka paguar asnjë lek pronarëve të tokës. Kjo është ndërmarrja e shërbimit funeral sektori Sharr që varet nga Bashkia e Tiranës. Ne kemi ardhur pranë kësaj zyre, pra zyrës së përgjegjësit, për të interesuar rreth disa problematikave që ka kjo zonë, pra zona e Sharrës, në lidhje me hapjen e varrezave të reja. Por me sa shohim, nuk marrim dot asnjë përgjigje pasi dyert janë të mbyllura. Siç e shikoni, dhe askush nuk mund të na përgjigjet.